lufta më e madhe sot në botë, që ndikon jetë tona dhe politika tona të vogla, është ndërmjetë Rusis dhe Ukrajinës. Qfar ka zbuluar kjo luft? Qfar ka zbuluar kjo përplasje e madhe? Kjo zbuloi një një tjetër luft të nëndeshme e cila është duke u zhvilluar me shpejtësisot. Vetëm tre ditë pas njësjes e luftës në Ukrajinë, shefi i dumës, vjaqës volodin, duma është parlamenti rusis. Shprehu kej ardhje në ti të madhe, shprehu indignatën dhe zemëratën e ti të madhe, lidhur me vendimin e përëndimit dhe të shtetëve të bashkuarat Amerikës dhe të bashkimit Europian për të vendosur sankcione ndaj Rusis. E vërteta është se ata që u shqetsua nuk ishin vetëm rusët, pra shefi i dumës, por ishin edhe disa të tjerë, palë të tjera, të cilat janë duke ndjekur në kulisa, se cila është strategjia Amerikës dhe janë duke studuar se ku mund të qoj kjo strategji. Në luftën e Amerikës, me Rusin, këtë herë, Amerikanët vendosën të zgjedhin një strategji, që është lufta pas zbritur as një ushtar në luft, në teren. Që do të thotë, të luftosh pas zbritur as një ushtar në teren, kë i një hap që u morë nga administrata Biden, për arsye se Biden e kishte të qartë se populli Amerikan nuk do të dëshiron të një përfshirje tjetër të ushtris Amerikane apo të ushtarve Amerikan në në një betej tjetër jashtë Amerikës. Dhe kjo ndodhi për arsye të dështimit në 20 vitet e fundit edhe në Afganistan, edhe në Irak, pra tërheqja e fundit e Amerikanve, e cila nga një anë mund të këtë qenë edhe ndihmë, apo një lojë motivimi për Putinin që a i të hy dhe të njësë revanshin e ti, Amerika zgjodhi atë që u uquajt dollar weaponization. Pra, është përdorimi i dolarit si armë lufte, si armë zjarri, ndaj rusisë.